Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po takohemi sërish në këtë edicion të ri të emisionit të pasditës Imazh. Do të flasim sot për listën e veteranëve të luftës. Dje është publikuar një listë me emra të personave që janë seleksionuar si përfitues të statusit të veteranit luftëtar në kundërshtim me kriteret e ligjit për veteranët. Për këtë listë kanë reaguar shumë emra, duke postuar edhe fotografi në rrjetet sociale për të argumentuar pjesëmarrjen në luftë. Çfarë është kjo listë? Kush janë veteranët e vërtet dhe a ka veteranë të Rrejshëm? Do të flasim me zotëri Shkumbin Demaliaj. Mirë se erdhe, zotëri Demaliaj, është ish antar i Komisionit Shtetëror për verifikim të listave. Tani më keni edhe një akuzë për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Fillimisht, keni ndonjë koment për këtë akuzën, zotëri Demaliaj? Jeni në mesin e 12 emrave. Lidhur me gjithë këta që është diskutuar në publik, që një vit e gjysmë prej se prokuroria ka fillu me i hetu listat e veteranëve, në fillim të do të qershori, jam ftu në intervizë nga prokurori special i shtetit, lidhur me këtë çështje. Nuk kom pas ftesë kështu në adres, po më ka thirrë në telefon. Edhe më ka pyet se atë ka ardhur një ftesë. Thash, jo, s'kom marrë ftesë, më thonë, po flas, ta jemi prokurori speciale, ta mundeni me marrë nesër. Po tjetër që vim, jam në punë kuvend, më ka sjell ftesën dhe tëtë në kuvendin e Kosovës, edhe brenda 18 orëve, ju kom përgjigj ftesës për intervistë. Kom kalu mirë gjatë procesit të intervistimit. E kom pa se nuk din çka është ka dënë. Për këtë akuzën që po flitet, unë nuk kom marrë kur diçka në gjajshëm, as akt akuzë nga një prokurori apo gjykatë të Kosovës. Që një vit e gjysmë unë e përfundoj edhe burgun, pa ditë se a jam i akuzuar ajo. Do të jam gjyku, që një vit e gjysmë unë dhe familja ime. Në rastin konkret se familja ime ka pas një presion shumë madh lidhur me këtë çështje, edhe dje për ta ka ndodhur ofendimi më i madh që ka mujtë me ndodhë ndonjëherë për familjen tamë. Dhe thëtë prej një të zgjedhurit të prokurorisë speciale që është dezerter, është hajn, është idiot, është rrogaq, në qoftë se babën tam ka mujtë me ofendu, se s'flas për vllaznin, se janë gjallë, babën e ka kudër, për nonën nuk flas. Nuk flas se nona mundet me konë ma burrë saj, edhe se burri saj. Ai është biri i kudrës, biri i babës vetë, me më ofendu familjen, që historikisht edhe me dalë krejt familjen me mi bo mashtrues, ka ndodhur vetëm nga një kriminal që ka punu në gjyqësorin e Kosovës edhe në prokurorinë. A këtë akuzë kur Shkumbin Demaliaj s'ka pas. Po flasë ndoshta me emocion, e kom shumë individuale, i kërkoj falje publikut. Për shkak se janë epidetime dhe nuk mund t'i përgjigjes zotëri Blakaj. As si deputet, as si njeri privilegjum, as si pjesëtari në i partije politike, po fikrisht Shkumbin Demaliaj ka ja thëtë këta. Edhe një gjallë, ka publiku lista dje, ka thonë nuk janë listat e mija. Çfarë dënë gjajshëm, që sjell pikrisht vetëm për babën tam, se familja e me ka dyshun mu. Deri në familje, sepse ku kam qëndru ullun, njerëzit më kanë qyrë me dyshim, jam shah, etiketu, në gjitha medjet, në gjitha rrjetet sociale, gjithkohon me shoqërinë teme, edhe pikrisht familjen teme më kanë thonë, çka ka ndodhur kështu, a ka diçka të vërtetë. Edhe ju kom betu si s'ka diçka të ngjajshëm, dje doli e vërteta, thirrën vllazët tash mos e më thirrni se jeni mashtrues. Jo si një kon ushtar. Baba juve s'ka qenë ushtar. Ka vdekur, është varros me nderimet larta ushtarake. Këta ka bë me qëllime fiks, një idiot, një bir kudrës. Po thon për nonën, po për babën. Nëse është dezerter, nëse është qan, nëse s'din kush ashtu që keja, ka pas rastin me pa. Shiko, se ndoshta jashtë fjalorit i kërkon falje publikut, po ka kriju një kaos, sigurisht, le ta dëgjon, sepse nuk i kom pas kur gjë me borx më marr me mua personalisht. Po pikrisht prokurori Blakaj thotë që të kthehemi. Nuk e di a keni lexuar komunikatën e tij dhe është shumë korrekte që ta lexoj këtu.
Në mesin e krejt asaj që shkruhet, sepse është shumë e gjatë, po thotë që ajo që apo shoh tash nga informacionet e publikuara në media, që i referohen akt akuzës së veteranëve, duke i publikuar emrat edhe dhënat personale, është se janë rreth 2000 persona, cilët del se janë shtuar në listën e emrave që janë seleksionuar si përfitues të statusit të veteranit luftëtar, nuk kundërshtim me kriteret e ligjit për veteranët. Këtë sqarim thotë po e bëj për të informuar publikun se së pari akt akuza pas ka pësuar ndryshime nga ajo që kam përpiluar unë, sepse janë rreth 2000 persona më shumë për cilët nuk kam as informacion se si janë selektuar dhe si janë përfshirë në akt akuzë, zotri Demaliaj. E para për ta them edhe një herë. Nuk merr përgjegjësi për listën e Vetëm fundit. diçka. Unë jam përgjegjës si kryesor për atë zonë si antar i komisionit. Unë nuk flas me një njeri që nuk është zyrtar mo. Ky njeri ka fliq vendin e punës, ky i ka fliq kolegët, ka thonë ma keni ndru këta, keni bo kështu, keni intervenu për zotin Berisha, përmend pikrisht zanës kërë prokurorin, Blerimi Sufaj, thotë ke ndiku, tjetërën ik, e lëshon përgjegjësin, sot duhet mu thirrën deklaratat e tij çka thotë ai që është ndryshua. Unë kërkoj nga ai personalisht, si familje tash në këtë rast, edhe nipat e mi e kërkoj, unë kom dashur mja çu dikon të shtëpia, mi thonë vetëm për prindin tam, vllazërit janë gjallë, le të shkojnë ta dëshmojnë para gjykate dhe prokurorie, ka me dhënë llogari me qit ai listat e veta, ai më intereson në çka është bazu që o thirrën çat kriter të ju nis, s'po flas për prindin, ta ma ka privatisht. Nëse ai nuk e bën një diçka ngjashëm, edhe shteti, ja për shtetin ka flas edhe prokurorin. Për shtetin dhe prokurorin nuk bën kërkesë mu ardhen atë dhe, edhe mu gjyku për shantazhin që ja ka bërë gjithë opinionit, prokurorisë, bashkëpunëtorëve të tij, shtetit pa ditë çka ka bën, edhe familjen teme, ai prej me do të ndiqet dikur privatisht nëse shteti nuk e ndjek. Publikimin e listave zotri Blaka e quan turp, nuk ka qenë për publikimin e ai është turp i listave. tij, se ai nuk din as çka o lista, as kush është ushtari, as kush nuk e dini çka ka bëu ai. Ai ka lëndu krejt një vlerë 2000 vjeçare që e kanë bërë shqiptarët përbashkë, që është ushtria shërimtare e Kosovës, se kanë jollos. Merre me man, ushtarët e ditëve të para, s'po flas për ata që janë publik, po është një familjar që është nga Vlana e Hasit, është Avdisokoli, ku krejt ushtria shërimtare e Kosovës, po them, edhe Edugaxhinit, kur kanë nderu heroin Luan Haradina, janë nalë të familja ati, i ka armatos, i ka vesh, i ka marrë shtin në listën e mashtruesve. Po nëse është në mesin e këtyre dy personave për cilët ai s'merr përgjegjësi, zotri Demaliaj, sepse ai po reagon që janë dy persona më shumë, ndoshta prindi juaj ndjes pas. Shiko, unë i kam aty edhe vllazërit, edhe krejt me krejt familjen kam qenë luftë, ato e din, krejt Edugaxhin, s'kam nevojë në një lakujt. Krejt familjen ditë ditë, që aty në qatë komandë krejt shokë bashkëluftarët, zavencat e mi, vetëm ku ka qenë në nënshkrimi jam, të ushtarët e mi, gjithë oficerë janë një pjesë e madhe, po dhe gjithë ata ushtarët, batalione dhe brigadave tjera, që kur në faqen e dytë, kur kanë shkru, se o dashtë dhana tjera lidhën me i beteja, apo një apat saktum, ku është përdore em jam? Ai e ka marrë dhe ka fut në listën, e dyshimt edhe i ka hekë nga kjo listë, të i përfshi edhe njerëz që në momentet kur i mikon ma dramatike për jetës e vdekje, një bashkëluftar që është Dukaxhen Ahmetaj, që ka qenë nga batalioni i Gardesë, se mu ka drejtu shumë për ja përmend edhe emrin, e ka largu nga këto lista. Nuk ka shansë, që 2000, po 7949. Eles Blaka i letëm thëtë cili nuk është veteran. Edhe në qëfar ligji është bazu, në qëfar kriteresh është bazu, edhe në cilin ligj. Të ju nisë këta, po e thamë se është që një vit e gjysë kom presion në vetë. Ky ka qenë shpërthimi se dikur s'kom nisë edhe mos mi besu dhe vetë, se kom me mos ka prejkë dikur. Kur e kom këshur listën, lista qysh ka qenë, ka dalë. Jo vetëm ajo është me 7.000, po krejt veteran. E Edugaxhinit let i qetë, ata janë veteran. Formën qysh, gjithë kush e ka përgjegjësinë individuale aty. Janë të nënshkruar prej dikujt. Nuk është Eles Blaka i komandanti. Nëse shkumbin Demalia i ka dëshmuar Rrejshëm, prokuroria, gjyqësia, policia. Edhe ato kom thonë prej fillimit, unë nuk dezertojëm këtu, më ka thirrë në telefon i kom shku. Edhe bindoni, po ju betohem se as një antar të komisionit më kur s'kom folë. Ta dëshmojnë në antarët të komisionit që me thonë çka ka ndodhur. Pse? Ka thonë nuk bën me diskutu këtë çështje, nuk e kom diskutu pse e di pastërtinë time. Edhe për gjithë pastërtinë që tyne jam i bindur se gabimin më të madh shteti e bën nëse prek në këtë kategorinë, këtë vlerë të krijuar për 2000 vjeçarin që sot e marr shumë shqiptarët i ka bashku. Po, pikrisht një reagim të tillë ka pasur në profilin e saj në Facebook zonja Time Kadria, ajo është deputete në radhët e AK-s.
Edhe ajo ka qenë në listën e cila u publikua mbrëm, e kemi në një lidhje të drejt për drejt nga sheshi Skënderbej. Besoj që po dëgjohemi, zonja time, përshëndetje. Faleminderit që more mundim të jesh në këtë lidhje të drejt për drejt për të përgjigjur në këtë temë që po e diskutojmë tani në studio. Si e pa listën në cilin figuronte edhe emri juaj, zonja time? Përshëndetje, ju përshëndet dhe musafirët në studio dhe ju televizionit RTK-s. Ju faleminderit për mundësinë me u sqaru. Ka qenë një befasi se unë e dje nuk isha në Kosovë dhe kur nga një shok mu ka dërgu linku që në ato listat e publikuar agjendet dhe emrim, vërtet jam di e befasuar. Dhe më pas ju e keni pa një profil që kam bo, sepse është e turshme që emrat e shumë luftetarëve të Zot dhe luftetarëve me qenë në atë listë. Është për turp kjo po shifet serioziteti i prokurorit Bllakaj në trajtimin e këtyre rasteve, kur aq mirë i ka selektu veteranët ashtu siç po i quan ai të Rrejshëm, sa në ato listë agjenden vërtet ushtarë të denj, ushtarë që kanë bërë shumë dhe kanë dhënë shumë për Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës dhe për luftën e drejtë dhe të shejtë që o banë në Kosovë. Prokurori Bllakaj nuk është dosh me qenë pikacak. Më vje keq që të pengoj, besoj që po më dëgjon. Si do të veproni tutje, ju vetë se keni reaguar publikisht, ndoshta edhe nuk ka pas arsye për ta dëshmuar edhe me fotografi, ka shumë njerëz që e dinë që ju keni qenë pjesë e luftës së UÇK-s, po si do të reagoni tutje për këtë? Nuk e di, a keni pas mundësi të shikoni apo të lexoni deklaratën e prokurorisë Kosovës, po ashtu edhe deklaratën e fundit të ish prokurorit Eles Bllakaj. Ai nuk pranon këtë listë që është publikuar mbrëm, është kundër kësaj liste dhe thotë që janë shtuar diku 2000 emra. Në anën tjetër, tërthorazi dhe Prokuria e Shtetit thotë që rritja numrit prej 19.060 përfituesve në 20.238 është bërë nga të dhënat e siguruara gjatë fazës së hetimeve. A do të thotë kjo diçka për ju, zonja time? Po. Unë nuk muj me i besu një prokurorit të tillë, një frekacakit të tillë, i cili e ka pranu një detyrë, një përgjegjësi të madhe. Është dashur të deklarohet në fillimisht që nuk është i zoti me krye një punë të tillë. Ju e dini që kur është hartu ligji për veteranët, kom qenë pjesë e atij komisionit dhe jo mundu me bo më të mirën, të e ditë vlerat e veteranëve të luftës, sepse ka ngel një kategori e pa trajtuar deri tash në fund, këtë qeverinë e fundit, kur nga qeveria janë ndarë fonde që ata t'i marrin ato beneficionet e merituar, edhe pse nuk është ndonjë beneficion i madh. Një frikacaku i cili nuk frigohet të përballet me një realitet, është dashur me qëndru këtu, me u përball me realitetin edhe me bo verifikimin prej antarit të parë, ose veteranit të parë deri në veteranin e fundit. Kosova nuk është e madhe, Kosova është e vogël dhe ai ka mujtë me siguru të dhënat e mjaftueshme për secilin veç e veç. Në një klauzul të ligjit thuhet se të gjithë qytetarët të cilët dyshojnë pas publikimit të listave se një antar është bërë veteran dhe nuk ka qenë, ka të drejtë të denoncimit në polici. Unë nuk e di nëse ka pas persona nga Kosova që e kanë bërë një denoncim të tillë, po veç mediatikisht janë mundu me njolosë Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës. Nëse vërtet ju intereson Kosova, nëse vërtet ju intereson se çka po ndodh me listat e veteranëve, secili individ, secili qytetar i Kosovës ka të drejtë me denoncu në polici që bile dhe me mbet anonim dhe me ofru dëshmi se a është veteran apo nuk është veteran. Këtë javë ka siguru ligji, kanë pas të drejtë me ligj, po unë e shoh që askush nuk e ka bërë këtë gjë dhe është keq me spekulu në këtë formë. Unë prej mbram po marr mesazhe të shumta për kraje, po marr mesazhe të shumta dhe nga bashkë luftëtare dhe luftëtarët e mi, të cilat gjenden në atë listë. Vërtet është për turp, duhet merret seriozisht me këtë punë. Prap po mendoj prokuria me ju qasë seriozisht këtyre listave dhe mos njollosen emrat e luftëtarëve të vërtet. Zonja time, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit për juve. Shumë faleminderit. Emision të mirë.
Ishte në lidhje të drejt për drejt edhe zonja time Kadriaj, ka pasur zotëri dhe Malia edhe zonja time ashtu si shta një reagim sepse ka qenë në këtë listë, ta që ka edhe shumë të tjerë bashkëluftëtarë dhe luftëtare të saj të cilët kanë reaguar. Pse mendoni që u publikua një listë e tillë? Lidhur me këtë po ndihem më i relaksum tash pas bisedës me bashkëluftaren time Kadriaj, është turp me figuru listat e mashtruzve me një doktor Rrejshëm, tilë që ka qenë tima e ushtrisë qeveritare të Kosovës. Dhe lidhur me këtë linkë publikimit, përpos gjithë asaj të keqe që ka ndodhur lidhur me këtë çështje, unë dyshoj se ish prokurori Elez Blakaj e ka shit këtë material, sepse unë tash nuk kam akt akuzë. Nuk e keni akt akuzën e prokurisë që e ka lëshuar për... Nuk kam aste një dokument nga prokuroria Shkumbin dhe Maliaj. Ende nuk keni zyrtar asgjë, sepse në media është thënë që keni kaluar kompetencat me dashje duke mos i përmbushur detyrat zyrtare. Ja konë qëllimi hetimit. Dhe më thonë në konë proces hetimor. Bile akt akuzë mund t'i thot kur provohet. Duhet të provohet në gjykatë. Mediat në kanë ngrit akt akuzat, në thashe përfundova dhe burgu. Prokuria ka thënë që ka ngritur akt akuzë ndaj 12 anëtarëve të komisionit. Personalisht Shkumbin dhe Maliaj, nuk flas për anëtarët tjerë, ndoshta ata i ka informu. Nuk ka zyrtarisht aste një shkres lidhur me këtë çështje. Kja i ka shit këtë dokumentacion, ja ka shit në i mediumit caktum, për me bo, kështu me i penalizu njerëzit, me penalizu që kënë, me ndjeku që kënë, lufta e shtrigav, Shkumbin dhe Maliaj po e përsëris edhe njëherë. Nuk ka asgjë zyrtarisht. Nashti unë edhe jam i dënum për i media, thash edhe burgun jam ka e vuj, sepse presionin publik që kom pas, kom fillu me dyshuat e vetvetja, se të isha çka ka fluturuar në ato lista. Listat janë okej, listat janë ashtu qysh, edhe janë kanë qenë të rështume, unë nuk kam problem me listat, nuk kam problem me veteranët, unë kam problem me formën qysh janë silë ndaj kësaj kategorie që mas 15 vite viran ma ndikuj me nxerr ligj, për një vit i nxerrën 2 ligje, për mi dënu edhe njëherë mi avda pensionet e mi kategorizu, edhe në fundit dalin dhe thënë ta jenë mashtrus, dikush i rrejshëm, kriminela, gjithë shka s'ko met kurkush, nuk mundet me marë kurkush as një grim UÇK. As me zërt, as me qef, as me e ble. Mund me qenë njëri më lumtur që gjithë kanë qef me pasu që kë, me konu që kë, se e meritan me konu që kë ky popull. Po me ble, me shit, veç edhe tezgat si s'mi kanë qit dikun, me thonë qënë që treg është të i shit Shkumbini, ose veteranët, ose komisioni. Shkumbin dhe Maliaj të betohet se as certifikatën e vetë ende nuk e ka pa. Se nas jemi marrë me certifikata. Komisioni ka marrë vendime, i kem hartu rregulloret, aktet e mbrëmshme për më funksionu. Komisioni nuk ka shpërnda certifikata, apo në punë e sekretarisë qeverisë. Fatkeqësisht, kom pa edhe qytetarë që kanë qenë veteranë të luftës që e kanë shkyer atë dokument. Ai dokument është sikur pasaporta. Sjellja aty në sjellja Abdel Muhaxherit në Siri. Ai është dokumenti i shtetit, e ka pagu. O hop, të nder kush po e fiton çata për mi shtyp çatu. Këta njerëz dalin e shkryjnë dokumentin e shtetit Kosovës. Kjo është dashuria për këtë drejt. Kjo është ajo se... Zoti Malia, ju garantoni për ata që keni dëshmuar se janë veteranë të UÇK-s? Shkumbin dhe Malia i ka qenë antar i komisionit për pjesën e Dugaxhinit. Dugaxhinit, po. Për atë po të pyes. Për gjithë shka që ka ndodhur në zonën e Dugaxhinit me gjithë atributin tim, me gjithë shpirtin tim, me gjithë ndjenjen time, unë jam i gatshëm edhe me ndihmu prokurorin në këtë rast. Prokuroria mu as nuk ka thirrë, ka intervistu edhe në bazë të transkripteve dhe proces verbale. Gjithë shka ka qenë kuadër të intervitës edhe kom kërku, sot për e thëmë publikisht, se në shumë media, kur më kanë thirrë në telefon lidhër me këtë çështje, ju kom thonë, thuni publikoni transkriptet dhe proces verbale të komisionit komplet, le të publikohen të i dëgjojnë këtë qytetarët, le të i dëgjojnë mediat, bile isha interesum, ta dëgjoj edhe ambasada amerikane, edhe zyra e BE-s, për shkak se në momentin kur neve ishim fazën vendimtare për me kalu liberalizimi i viza, mu votu në Parlamentin Evropian, ndodh ke kjo. Ta e bojnë veç armisht më të mëdhej të Kosovës. Edhe kom thonë, o publikane le ta dëgjojnë kretë që ka ndodhë në komision, se nuk është të msheft, ato dokumente ekzistojnë, këto formularë të tyne njerëzve që kanë apliku ekzistojnë, këto lista ekzistojnë, i ka shteti. Nuk jenë listat rrugëve ose individuale të Shkumbin dhe Maliajt apo të një rrugaçi, një idioti. Edhe po i thonë kushtimisht, nëse shteti nuk ndërmerr hapa ndaj atij njeri. Personalisht, unë me familje teme kom e ndjek.
Ka me ndjek edhe nuk ka me pështu, ajo ka diçka Ju jeni deputet i Kuvendit Kosovës, zotëri Demalia, dhe besoj që besoni në institucione. Si i akuzuar nga krejt ky popull për edhen, a unë zyrtarisht akt akuz nuk kam. Krejt ky popull për më thonë një akuzum, bëndë dhe njëherë, për ta thëmë publikisht, nëse dikush del thot, a i njeri është i njoftu me akt akuzën, ose me provë akuzë, ose me një dokument nga prokuroria e shtetit, unë po thëmë, kom edhe dërheqje, edhe prej deputetit, kom edhe dërheqjet për gjitha veprime tjera, sepse publikum një. A deri sot, me qima, mija njerëz, me fëmi, kur kom dalë me pikafe, kom boni status publik, kanë thonë që ky hajni, që ky idioti, që ky krimineli, që ky shqit si certifikata, ky hajni veteranëve, mashtrusi, manipulusi, me fëmi bre kur kom pikafe. S'kom mujt me pikafe, me boni foto, me fëmi për ditëlindjet tyre. Po besoj, kush më shumë se ju, zotri Demalia, jeni të interesuar që ky paragjykim edhe këto që po këto etiketime... ka ardhur fundi prej dje. Do të bien, po kjo vjen nëse flasim institucionalisht, apo? Në mënyrën institucionale, është ligji, është prokuroria, është gjykata, është policia, jo rrogaçi që i këmon nuk duhet prokuroria me thirr me dhonë përgjegjësi. Pse ka ikë, nëse dikush e ka kërcënu, duhet me tregu kush e ka kërcënu. Kur personalisht atë njeri njoftë se kam. As kom dëgju për të derisa në momentin kom dëgju se një prokurore Lesbljakaj është interesuar për me marrë listat me i hetu. Kur nuk e kom taku privat. Ai ka dhënë shpjegimet e veta, ai nuk ka dhënë asnjë shpjegim për të persona, jam thanë kështu puna, ato nuk janë, ajo ka mendon me bë letra në Amerikë. Hajde të më kërcënojnë, po i kisha lut krejt bashkëftetarë. Gjithë ata gjithë me penalizu këtë njeri me ngrita këtë akuzë për ofendim. Edhe jo vetëm ti, unë e kom dëgju Kadri Veselin, kryetarin e Kuvendit më herë, ka thonë duhet me bëni ligj për mbrojtje të UÇK-s. Janë vënu. Aja vënes kush e ofendon këtë vlerë, meritori 2000 vjeçarit të erës son, ai nuk di çka më thon tjetër, s'po mundna për me çuma poshtë. Një ofendim i tillë ka ndodhur me publikimin e këtyre listave vjeshme. Shkombë Demalia tani është i qetë, është i përgatitur në shkollën Burg nëse e ka shkel ligjin. Po jam i kënaqur si bashkëftetarët e mi, edhe krejt UÇK kishin qenë mashtrues, edhe tash nuk po dim këtyre herojve drejtësisë do më javë çu rrugën. Një njeri që një femni ja ka shkel drejtën. Qëre se është, se për shefin edhe për aty në gjykat, bashkë me një gjyqtare tjetër, janë hetu nga prokurori disiplinor. Që kjo Lesbljakaj është, që kjo idiot, si po duhet me ofendu për i zemrës plast, se e ka ofendu krejt këtë popull. Gjithsesi, pikrisht për temën, ka pasur edhe një reagim të organizatës së veteranëve të luftës, në një komunikat kanë reaguar ndaj publikimit lista veteranëve të Rrejshëm, që ka dalë së fundi në media dhe tani në lidhje të drejt për drejt, pikrisht është në kryetari UÇK zotrin Asim Aradinaj, është drejt për drejt nga sheshi Skënderbej. Zotri Aradinaj, po dëgjohemi besoj, po më dëgjon në studio, përshëndetje. Po mirë, përshëndetje për ju studio. Po, unë kam deklaratën tuaj këtu para meje dhe ndoshta do t'ishte më e rrugës që na informoni ju. Çfarë keni reaguar për publikimin e listave të veteranëve mbrëm? Organizata e veteranëve të luftës ka qenë pro dhe është ende vazhdon të jesh pro për verifikimin e veteranëve. Mirë po, si duket, këtu është bërë një qëllimisht një proces ose një montim i emrave duke fut emrat e njerëzve më meritor të luftës, barqet kryesor të luftës të ishtisë veteran të Rrejshëm atist, vetëm e vërtet qëllimisht ta dëmtojnë procesin, pra që ky proces të merr fund i pa suksesshëm. Se cili është qëllimi e din ata pse i kanë shti. Por turpi më i madh për ne organizatën e veteranëve të luftës, edhe me mua personalisht, është sepse edhe nëse kem besu që jurisprudenca apo drejtësia don të punojë, po që o anku shumë që i ka dur të përzinë e pushteti, ne sot besojmë që s'kemi as jurist, sepse është shkel edhe normat elementare të njeriut, duke publikuar të dhonat personale të njeriut që mbrojtën me ligj. Kështu që, nëse ka tash ngritje, ne kërkojmë që i përpos proceset e verifikimit dhe të marrës përgjithësisë të kryesave për penale që ka bo vetë gjykata, as ma kesh të quajtur gjykata speciale, unë mendoj se këte duhet të fillojnë sa më shpejt procedurat për ndjekjet penale të atij që ka shti njerëz në këtë listë, njerëz meritor që ka fy jo vetëm ata personalisht, po na ka fy gjithë luftarëve, bashkëluftarëve dhe gjithë spektrin patriotik dhe dashamirës të këtij vendi. Prandaj, unë mendoj që këtu është bën një demonizim i qëllimshëm, demonizim që nuk ka fillu dje, demonizim që nuk ka fillu për dje, po demonizim që ka fillu që nga përfundimi i luftës, duke e arsituar inferioritetin e të tjerëve dhe vazalitetin ndaj bashkëpunëtorëve okupatorë që kanë qenë këtu.
qoftë me vetë prezencën e gjykatësve që vazhdojnë prapë njëjtën punë, qoftë me pinjollët e tyre që i kanë pruar dhe vazhdojnë këtë punim. Prandaj unë mendoj që organizata veteranët luftës mos mendon gjykata që vetëm me një deklaratë që ndëgjova se jo ne do t'i fillojmë ju jap të holla. Tash do thotë si pe e dinë ata që s'kokan. Pse i futën në listë? Unë them i kanë futur qëllimisht që ta demonizojnë, që ta ulin vlerën, që t'i përdhosin vlerat më të ndryshme, vlerat më të fuqishme dhe vlerat më produktive të këtij vendi që e pruni Kosovën këtu ku e pruni me gjakun e tyre të pakt, me njerëzit e tyre të pakt, po them në numër, duke filluar se kemi shpresuar që të na përkrajnë më shumë, po meqenëse shumica na ka shantazhuar edhe në atë kohë, po mundohen të na shantazhojnë. Edhe sot duke arshituar inferioritetin dhe kritikat që ne kanë bërë vazhdimisht, qoftë para lufte, qoftë pas lufte. Zotria Haradinaj, në këtë komunikat për media, keni thënë që kërkoni nga Qeveria e Republikës Kosovës që të filloj rivlerësimin e gjithë këtij procesi me anë të një komisioni i cili do të punojë në bazë të kritereve të sakta, të përcaktuara me ligjin e veteranëve të luftës së UÇK-s. Çfarë do të thotë kjo? Nuk po besoni në komisionin e kaluar, pse po kërkoni komision të ri? Zotria Haradinaj. Jo, ne mendojmë këtu, ne këtu nuk mendojmë vetëm në komisionin e kaluar, por ne këtu mendojmë edhe në komisionin që ka hartu këtë listë që ka bërë publike, ka bërë publike tani. Sepse unë mendoj që këtë komision dhe këtë punë që ka bërë publike, qoftë prokurori, ish prokurori, qoftë prokurori tani në fjalë, këtu le të marrin përgjegjësitë ata që kanë bërë. Unë po them edhe një herë, ky përzimje e këtyre emrave, kjo përzimje e këtyre emrave është e qëllimshme për të ndalë procesin e mirëfill. Prandaj organizata veteranët luftë mendon që nëse është nevoja, duke mos aluduar që s'ka besim në ata, po duke menduar që kanë mund të shmangen maksit, për këto janë shpreh të gjithë dhe ka mundësi që t'jenë, por jo që të futen njerëz më meritor të luftës për t'u arshituar ata të cilët nuk janë meritor. Unë mendoj që organizata e luftës, organizata veteranët luftës do t'i mbështetë deri në pikën e fundit deri atë kur ne ngulfatemi në mënyrë paqësore prumjen e vendimet të drejtë të këtyre sendeve. Për ndryshe, ne jemi ata që kem hek okupatorë më të mëdhaj, kem hek okupatorë më të dhe ose do të lypim drejtësi edhe ndihmë edhe nga shtetet aleate, qoftë nga shërbimet e inteligjencës që i kemi ne këtu, qoftë nga shërbimet amerikane, ato shtete mike që me të vërtet këto gjendje të vinë aty ku duhet. Veteranët e luftës e meritojnë, e kanë merituar dhe do ta meritojnë çdo herë të jenë aty në vendin e tyre të merituar, por duke i seleksionuar prej falsifikatorëve, dezerterëve dhe prej atyre të cilët ende vazhdojnë, jo vetëm gjatë lufte, po edhe sot të kësaj dite, që të na demonizojnë, që të na ulin si vlera, duke marrë emra e njerëzve në barcë kryesor të shtin ato lista. Unë mendoj që kjo është e qëllimshme. Zotria Haradinaj, kam një pyetje të fundit. Ju besoni që listat janë të fryra? Sepse kështu keni deklaruar kohë pas kohe në deklarata publike. Unë nuk mendoj që kërkush mund të mohon që s'ka lista të fryra, por unë mendoj që nuk është kjo çështja për gjetjen e aty në njerëzve edhe aty në emra me çka është lista e fryme, sepse duke shtirë njerëz barcë kryesor të luftës të betejave, duke shtirë në këtë listë së bashku me disa prej atyne, kjo është vetë proces dhe është shantazh i hetuesisë me fushme. Qoftë e qëllëshme nga ai që ka fillu, qoftë e qëllëshme nga ky që ka vazhduar procedurën. Prandaj unë kërkoj, personalisht mendoj, kërkoj që të ngritet për një vepra penale e thymjes së kodit mbrojtjes drejtat njerëzit, qoftë edhe për veteranët fallë që u kanë qitë gjanat gjenerale personale. Këtu është bërë qëllimshëm dhe është shanse i fundit i demaskimit të forcave antikombëtare duke sulmuar vlerat e luftës, duke sulmuar luftëtarët kush do qoftë ai. Zotria Haradinaj, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit shumë. Ju përshëndes. Po vazhdoj pyetjen zotri Demaliaj. Besoni që ka lista të fryra? Kjo ka qenë ndoshta pyetja dhe deklarata shumë kujt që ka qenë edhe pjesë e luftës. Shumë emisione se në fund vitit 2012 kanë aplikuar për status në gjitha kategoritë, veteranët, për dëshmorët, për invalidet, do të thotë sot jemi 6 vite mbrapa. Më thonë, njerëzit kanë aplikuar diku nga 7 muaj pa ardhur ligji. Edhe listat kanë qenë aty. Po për mundimu ky proces, edhe në gjatë vazhdimësisë, kem pas handikepe se unë dëgjoj sot deklarata edhe nga ish komandanti i UÇK-s që fatkeqësisht është në burg edhe sot dëgjoj zëra
qëra ditën se doj me dal me mbrojtëse po matë, në kohën kur ka qenë dashnë grev ka bo vetëm Ibrahim Kelmendi, Qerem Kelmendi, Osman Kelmendi dhe disa tjerë para 92 në Prishtinë për mos burgosin e komandantit, sot ju ka rënë manë se ajo është i burgosun i pafajshëm, kur ju ka djek gjithve. Ndërkaq lidhur me deklaratën e zotit komandant përgjithshëm, Sulejman Selimi, nëse me vërtet janë të interesuar për me nxjerr vetëm veteranin luftëtar, ku me bo listën personalisht e bëjmë më të vogël se sa thotaj. Po kanë harru se këtu janë të internum të luftës. Gjithë dje janë në atë listë. Janë me legjë. Mijat burgosun që kanë qenë burgjet serbe gjatë luftës, që kanë ofru dokumentacion një certifikat të shumë nga kryqi kush ndërkombëtar. Le të tregon dikush sa veteran vinë nga Ministria e Mbrojtjes, me numër, një përfaqësues i LDK-s ose i Ministrisë Mbrojtjes ose ati mekanizmi. Shtabi përgjithshëm, aty thotë, edhe në shtab përgjithshëm thotë ka keq përdorim. Fondi vendlindja, 3%. Brigada Hasan Prishtina që e përdorin, nuk di për teritorit tjera, po flasë për nduka gjithë. Gjithë kjo mekanizm është në funksion të luftës, duhet me ditë. Aty është bo kategorizim. Po në ata që ka thirë komandanti, i përgjithshëm ka thonë 13.700. Ajo është ma e mira me pa mujtë me ndohë. Ku janë të internum të luftës? Në anën tjetër... Ku janë qëta tjerë që i përmena? Ku është mekanizmi tjetër që ka operu në Shqipni? Ku është operacioni Shigjeta? Unë e kom pa një listë. Thot zona Dugagjinit i ka 1535 ushtarë. Basta asaj kështë gjaja si 4 ushtarë. 3.000 ushtarë janë vetëm brigadën 138, Agim Ramadanin Koshare, që është në kuadrë zonës operative Dugagjinit. 3 brigada gjatë vitit 1998 kanë operu të Farkut. Brigada 131, 133 dhe 134, Prapaqana dhe Baran. Ku janë prej brigadës 131 deri 138, 8 brigada. Ku është komanda e zonës? Ku janë njësit parashtabore shtabet lokale? Janë të i bo hajgare me këtë proces. Dukagjini, çdo ditë ka pas luftë. Po, kanë lëviz njerëzit. Kretë Kosova është furnizu për jetë. Po jam të i folë si aj numër, çka po përdoret, bazën kryesore, deshta me thonë edhe një gjallë le ta din krejt publiku gjë. Ku është arhiva e OÇK-s? Shkumbinde Malia i kërkon ku është arhiva që ne si komision nuk e kemi pas dokumentacionin e arhivit, po as nga organizata e veteranëve të luftës. Nuk e di, s'kem pas në arhiv. Na jemi bazuar në bazë të aplikantëve. Aplikante kanë dorëzuar aplikacioni, ka pru dhanat. Nëse ka dëshmuar Rrejshëm, ja pot hajrin. Po në qato raste nuk ka kalu kur kush pa unë nënshkru prej zinxhirit komandus. Në më thonë deri të komandanti. Arhiva, ku është arhiva? Ajo kam interesant. Se thojnë në arhivat jënë, ku është arhiva? Nuk në ka ofru arhiv kush në komision, po as nga organizatat e veteranëve të luftë që nuk janë fajtor kjo kategoria fundit. Çfarë mendoni për ligjin për verifikimin e veteranit? Duhet ndryshohet sepse në një deklaratë të zotri Haradinaj, pikërisht po i referon rrjeteve sociale sepse nuk mund t'i kemi të gjithë drejt për drejt, thotë që më mirë ndryshoni ligjin e kthene, si u kam thënë se kështu nuk keni me bëzgjidhje, keni me përplas popullin mes vete. Është e pandalshme ajo përplasje, për shkak se kjo është bërë me qëllime të caktuara, edhe ligji i parë edhe i dytë, për shkak se këtë kategori e ka dëmtu çështja materiale. Penzioni, që nuk është penzion, po është ma pak se social për një luftar. Çështja materiale e ka dëmtu këtë proces. O dashtë krejt njerëzit që e kanë ndihmu, o që kanë më konë barabartë aty. Po, i këqyrë kategorit, më konë një zyre në shtetë. Dhe thotë, është tentu njerë më konë një zyre formë bordin, kuvendin e Kosovës, një zyre aty edhe me këqyrë kush i ka punë që duhet me përkradhë, jo me përkramë 107 euro. Fatkeqësisht, po kanë drejt ligjore, ajo po shkelet një pjesë e ligjit, kemi shumë bashkëluftëtarë që sot punojnë në tregun jo formal të punës. Do thotë nuk janë të regjistruar, e marrin edhe pensionin, edhe ato, ajo e dëmton buxhetin. Po ma keq është për ta nëse nuk regjistrohen, sepse po ik kontribute pensionale, po ik drejtës, një lëndim punë ka më i kushtu edhe ati edhe kompanisë. Ka shumë tjerë që ka pa nevojë merr këtë pension, po ka drejt ligjore, le ta shfrytëzon, po në fundit, çështja materiale e ka prish bot kuptimin, edhe këtu e ka pas zoti Aradila, se ka thonë i ka dënimishtim veteran të mu për qa ndër vete. Se dallon lufta në Kosovë. 2 vjet luftë Dugagjin, një muj dikon.
Dhe që tatë një mujtë fundit dikun po bojnë sa ata që luftun një vetë atje. Kjo është ajo që e kanë bërë për që oda është për me specifikun, do shta me kohë. Kaq muj, kaq to, po me bo një ligj të pranueshëm se kanë mujtë me regulua çështje shumë mirë përderisa krejt aplikantët i kanë pas aplikacionet në zyrën e sekretarisë të kryeministrisë. Kur kush nuk e ka ditë apo ata nuk bëhet. Kur kanë fillu me mu verifiku listat, janë ardhur rrethojat e ndërtesës qeverisë, veteranët se thoshin po na merrni drejtën se janë nda me mjetet. I kanë pa dhënë pjesë buxhetit qeveria atëherë, dhe dikur procesi ka shku ma për ngut, ku punohet dhe gabohet. Po është mirë se jo vetëm me folin ato në dëshiren, po duhet në përpjekjen më të mirë që kjo kategori mos mundën çmumo. Unë më vjen keq dhe po kërkoj falje për gjitha ato që i thash më herët. Po ishan ato se e kom pas bindjen se kështu ka më ndodhë. Se ju kom drejtu vazhdimisht. Bile nga njerë kom marrë vrejtë dhe se po reagon ti. Po reagoj se nuk është ashtu, se nuk më le gjaki mu. Unë kom plët nuk reagojnë, as nuk që ditën për atë, unë nuk e di deri ku mundën më shku. Po është në pyetje duhet me reagu për drejten, duhet me reagu qëllim, duhet me reagu për me mbrojt këtë kategori. Se ka nevojë me mbrojt historikisht, këta duhet me mbrojtje shteti me ligj, jo me sulmu, me do shta të kishtë qenë një prokuror që ka qenë ish luftetar. Ndryshe e kishtë trajtu shtë. Edhe nëse kishtë dyshu, se shkombin dhe Malia i ka bo një gabim dikon, në se cilin aplikacion. Është numëri telefonit të aplikantit, ka mujt me thirë, me i thonë kështu. Janë diku 80.000 aplikacione, se thotë prokuria që janë shqyrtuar zotrit dhe Malia, ju më thatë që ende nuk keni diçka zyrtare për prokurorisë, gjithsesi nëse ajo vjen zyrtarisht e ju do t'i përgjigjeni gjykatës dhe... Kur nuk e kom lëshu Kosovën, dhe se kom normal me lëshu... Dhe do të dëshmoni që ata që ju keni nënshkruar janë veteranë... Shiko, këtu për e merë në aspektin global. Edhe me regulorët brendshme të punës, komisionet, me krejt punë të ndame. Besoj e prokuroria është ndjeni që ka me punu, që ka me vazhdu me punu, ose ajo i din punë të veta. Krejt dihet kush ka nënshkru, që ka nënshkru, ato janë dokumente fjellta si loti, janë në prokurori. Nuk jem ka du me folë për masën, se në fundit, që këj bashkë që këj komisioni, kur nuk i ka miratu qëto lista. Që këj komisioni, që ju kanë kap krejt Kosova, kur miratu listat nuk i ka. Që nuk kuptojnë si ka miratu? Nuk i ke miratu në listat përfundimtare. Pse nuk i keni miratu? Se ke miratu, sa të janë shku vazhdimisht. Turi? A din ti se edhe dëshmorët e vite, pej 46 deri në vitin 99 kemi në listat të qekës. Isov Gërvallën e tjerë, se shkojshin bëshin kërkesa në presidencë, hajtë ishtimet që të kategori, mos t'i ka bojnë kategoritë veçanë, t'i futim qëtu. Këtu duhet me pas kujdes, se njerëzit nuk e njohin këtë procedurë, njerëzit po folin veç avull, edhe të ofendan, edhe të shtin me ofendu. Se për deri sa është që ashtu në kofë, sa i ka menu si është qashtrim, mu më ofendu, mu me familje, një 2 fjesh ma shumë ja bëj. Nëse me nënë, a përksaj për këtë ligjit, kur Kosovën nuk e lëshoj, nëse prokuroria e shese, shkumbin dhe Malia ka bo një shkelje, edhe është të dënueshme, burgjet për çka janë. Burgjet janë për ata që shkelin ligjin. Jo për ata që e marrin ligjin dorë dhe ikin. Ata duhet me i prumë i dënu, se privatisht për e thamë edhe njërë komenjek. Besoj që do të shohim se si do të ecë procesi. Unë falenderoj që ishe prezent në studion e emisionit Imazh. Edhe unë kërkoj faljen ndoshta për nervozën që e paraqita, po është mase e domosdoshme se është makt ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, jo vetëm duke gjën konkret Kosovën. Janë thym pe publikimit, jo 2000. Po thash, për 15.000 unë garantoj që aty janë vetë. Ai jo 2000 ashtu, po unë garantoj për 15.000. Që është këmqyrën e për ato lista, se na kemi punu ma dokumentacion. është turp ashtu për medalje me bukë. Zotrit Malia, i faleminderit shumë. Këtu po e përfundojmë këtë pjesë të parë. Shumë faleminderit. Këtu po e përfundojmë këtë pjesë të parë të emisionit Imazh. Imazh kthehet me njerë mas marketingut në orat 18, pra me njerë do të nisim një temë të dytë për ta diskutuar në këtë studio. Sot do të flasim për shëndetësinë, respektivisht për komunikimin me pacient, cili është komunikimi i duhur dhe çfarë komunikimi kanë personeli shëndetësor sot në qendrën klinike universitare të Kosovës, po edhe në qendrat e tjera shëndetësore do të diskutojmë me të ftuar në studio. Qëndroni ende me Imazh.